Situata në Ballkanin Perëndimor e trazuar shumë në Bosnjë, po ashtu edhe në Malzi me implikimet e drejtë për drejta të politikës sërbe, pritesht se do të destabilizohet edhe në Maqedoni. Me gjitha te, unë jam optimist, nuk mendoj se do të ketë ndryshim të qeverisjes. Sërbët gjithmonë do të jemi të kujdeshëm, tjetër flasin, tjetër bëjnë. Dhe kjo është e njohur me shekuj, po ashtu edhe Aleksandar Vučići dhe politika aktuale e Serbisë tjetër flet, tjetër bën. Nuk diskutohet se ata janë tashmë pas kësaj qeverisje të Malit Zi, përveç lojrave politike dhe implikimeve politike, gjatë kësaj zgjedhje ka pasur edhe financa apo financim apo para drejt për drejt të cilat kanë ardhur prej jashtë për ta destabilizuar skenën politike. Shqipnia e ka më lehtë ta kuptojë nocionin e Haxhit Jamilit. Dy forca politike të vogla të shqiptarëve që tani janë kinse në këtë shumicë parlamentare kanë të keq përdorur dhe përdorur besimin fetar islam të shqiptarëve për të marrë vota. Unë mendoj se kjo do të rrëmbullaksohet me një fiasko, më pastaj si ta kenë qefin, po të duan mund të shkojmë në zgjedhje. Në zgjedhjet e fundit lokale, BDI-ja do të ketë 21 deputet, Partia Demokratike Shqiptare 2 ose 3, ndërsa të gjitha ta zbashku, do të kenë 3 deri 5 deputet. Këto janë fakte. Në zgjedhjet e fundit, partitë shqiptare që janë në qeverisje, kanë afërsisht 150.000 vota. Këta Haxhi Qamilat, që shkojnë të fashistët, kanë 50.000. Kjo është tamam e prekur dhe e dukur. Nuk duhet të presim që shqiptarët e Maqedonisë të jenë turp. Bile, bile, unë shqetësimin e kanë shumë më të madhë për shkak se shqiptarët e Maqedonisë dua përgjithmonë, përjetësisht, të kenë partit që janë në qeverisje dhe të kenë opozit të konsoliduar. Kjo na bën komp kur kemi opozit të organizuar. Po për momentin jemi në rrezik shumë të madh. Nuk i shfaqsoj partitë shqiptare që janë në pushtet. Kanë mangësitë e tyre, sidomos BDI-ja që është 20 vjet pushtet, ka brenda vetes shumë korrupsion, ka shumë nepotizëm, shumë gabime. Po diçka është më e trishtueshme se kjo. Kur një kombit i kapet opozita, apo i përpunohet opozita, apo opozita i bëhet si Haxhi Qamili, kjo është një rrezik shumë i madh. Unë mendoj se këtë betejë do të tekalojmë dhe prapë do të rikthehemi që shqiptarët e Maqedonisë si komb, mirë i organizuar, do të kenë pozicion qeveritar, politik dhe pozicion opozitar. Nuk preferoj që ne të gjithë të bëhemi bashkë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.